Qeveria në ikje e Edi Ramës e kalon vendin në mëshirë të fatit. Qeveria nuk është askund për të ndihmuar njerëzit, as kur bie tërmet, as kur është pandemia, as kur ka mot të vështirë, siç ndodhi dy ditët e fundit. Megjithse të gjithë e dinim se do të kishte stuhi dëbore, nuk u mor asnjë mas. Me miliona euro që Edi Rama jep çdo vit për oligarkët e tij, për gjoja mirëmbajtjen e rrugëve, nuk u përdorën për t'u ardhur në ndihmë njerëzve. Kjo qeveri i la në baltë njerëzit, sepse prioriteti i saj është të vjedh bashkë me klientët e kryeministrit edhe në mirëmbajtjen e rrugëve. Tre muaj më parë, Ministria e Belinda Ballukut bëri 35 tendera për mirëmbajtjen e rrugëve. Na premtuan se do të kishte 500 borë pastruse në rrugë.